Vetëm me kënë kaflet. Vetëm me kënë kaflet. Vetëm me kënë kaflet. Vetëm me kënë kaflet. Katër vet jënë konë i nësë krevet. Katër vet me një krevet. Ku? Jënë konë, onë, ari, bejti gjeste. Hajde që të tri qika, po pëse e djoli aty? Po pëse dhe? Pëse djoli? Gruja, gruja më bo këto, ha? Gruja, do të krof shabur! Kus ka me më bo? Krof shabur! E mës krof shalet më bo! Ti! Ka mërmeret që në krujnë e këmë qitë mëshetita? Ej! Mëshetit!